Zgjidhjet finalisti dyti Big Brother VIP. Mbrëmje në sot me ka patur shumë të papritura në Big Brother VIP. Fillimisht u shpall Luizi fitues dhe finalist, më pas qetësori si lider i shtypis duhet të zgjidhte nëse do të shkonte dikush tjetër në finale ose jo. Kështu që u hap një televotimi dytë ku pretendohet për finale që ishte qetësori, Efi, Bledi dhe Kiara. Pasi Efi u shpall finaliste, Kiara dhe Bledi duhet largoheshin nga shtëpia. Kjo erdhi më njëherë pas propozimit që Kiara mori për martesë nga Luizi.